Në mbledhjen e fundit, kuvendaret e Prizrenit kanë pasur një varg kërkesash që kryesisht ishin ato që lidhen me kushtet e jetës dhe infrastrukturës. Një kërkesë e tillë ka ardhur edhe nga kuvendari Ilir Gashi, sa i përket zgjerimit të hapësirave komunale, duke ju bashkangjitur objektin ku tashmë janë departamenti i pensioneve. Muajin i shkurt ju kam dërguar një propozim të shkruar në lidhje me objektin administratës së pensioneve që gjendet ngjitur me komunën e Prizrenit, që të bëhet kërkesë në qeverinë e Republikës Kosovës, në Ministrinë Përkatëse, që të bartet pronësia e saj dhe të bashkangjitet komunën së Prizrenit që të zgjerohen hapësirat. A keni marrë parasysh dhe çfarë vendimi keni sjellur lidhe me këtë propozim që ju kam dërguar? Kësaj kërkesi është përgjigjur drejtori administratës Edin Sheu, për të cilën gjë ka theksuar se kjo kërkesë është e arsyeshme, sepse administrata komunale vërtit ka nevojë për zgjerim, por pasi aty ka disa departamente, si ai pensioneve, pastaj inspektorati punës dhe të tjera, por kjo do të analizohet në të ardhmen, tha drejtori Sheu si kërkesë. Ilir e ka marrë si kërkesë, me të vërtet administrata e komunës ka nevojë të zgjerohet, për shkak se dita ditës po rinovohen zyret dhe është e nevojshme me bëni gjatë tillë. Mirë po, në objektin ngjitur me komunën, aty është departamenti i pensioneve, është avokati i popullit, është inspektoriati i punës që në kuadër të Ministrisë Financave. Duhet më analizu mirë, mos po i lëjmë keq edhe ministrinë, dhe më thonë mos po i lëjmë pa objekt. Në mesin e shumë kërkesave ka pasur edhe të atila që rikujtojnë të kaluarën e afër të lavdis, si që është e kërkesa për ndërtimin e rrugës për në Pashtrik nga kuvendarja Shqipe Shatri. Banorët e fshatrave përreth kanë kërkesa që kë rrugë të rinovohet duke asfaltuar me qëllim që mali Pashtrikut të vizitohet me let edhe me vetura.